Rikthehemi në këtë pjesë të fundit në studio të dashurmish për të bërë një udhëtim jashtëzakonisht shumë të bukur. U mësuam në diskutimin që lam pas të flisnim gjatë për Korçën, pastaj folëm për Shkodrën. Pak e prekëm Vlorën. E prekëm pak Vlorën dhe do të qëndrojmë në Bregdet. Do të qëndrojmë në Vunomo konkretisht, nuk do të shkojmë në këto momente, por ka shkuar kamera dhe gazetari Shqipëria Live, Hermes i cili ka vizituar Vunoin dhe për të është shoqëruar në këtë, ta themi në këtë intervistë apo në këtë material nga gazetari Aleksandër Çipa për të njohur pak disa prej figurave që kanë nxjerr ky fshat, jo pak i njohur në Shqipëri dhe vërtet shumë i bukur, me thënë të drejtën. Dhe me këtë material e mbyllim apo jo? Ja? Ne do të takojmë nesër si puntat e fundit e këtij viti. Kjo është e vërtetë. Ritakojmë nesër, do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë në ditën e fundit të 2022-shit. Kalofshi bukur, mos harroni më një herë më pas është edicioni lajmeve. Takojmë nesër. Të dashur miqtë të Shqipëria Live, jemi sot në Vuno, në një nga vendet më të veçanta të Bregdetit të Jugut. Një vend që ka një histori të madhe. Jemi pikërisht këtu tek shkolla dhe tek kisha e Shën Spiridonit në të djathën e vet. Kemi ardhur sot për të folur dhe për të treguar se sa histori mbart ky vend, se sa artist ka dalë nga ky fshat dhe mbi të gjitha se sa i hershëm është Vunoi. Në qoftë se Berati edhe Gjirokastra mbajnë si vendet e jeshme mbi 2500 vjeçare, dhe të thënë se Vunoi ka një histori 3000 vjeçare. Në udhëtimin tonë në Vuno, do të na shoqëroj gazetari i njohur Aleksandër Çipa, një prej djemve të Bregut që rrëfen figurat historike të fshatit. Vunoi është një ndër fshatrat e hapësirës shqiptare që në historinë e 200 viteve të fundit shënon numrin më të lartë të personaliteteve në fushat dhe lëmijë më të rëndësishme të jetës shoqërore të vendit. Këtu bëhet fjalë për personalitete të artit kinematografik shqiptar, të arteve figurative, të fushës së mjekësisë shqiptare, të mbrojtjes në fushën e inteligjencës dhe në mënyrë të veçantë të personaliteteve që kanë dominuar jetën e migracionit dhe mërgatave shqiptare në këto dy shekujve të fundit. Jemi në mjedisin e njërës prej kishave më të vjetra të gjithë hapësirës bregdetare të vendit. Kjo është një kishë e Ndrenikajve që quhet ndryshe ose kisha e Shën Kollit dhe që është që nga periudha e Skënderbeut. Ndërkohë që kjo është kuptohet mjedis i të parëve të famshmit të Robert Ndrenika, aktorit madh. Ndërkohë që këtu pranë kemi njëkohësisht banesën e regjisorit të famshëm shqiptar Dimitër Anagnosi. Pra janë njëkohësisht edhe dy bashkëlagjas në këtë pjesë të Vunoi. Nga ky fshat, Dimitër Anagnosi, si regjisor dhe operator i famshëm, ka gjetur motivet për një pjesë të rëndësishme të krimtarisë më të shkëlqyer të tij. Sekuenca të filmave të njohur si Gurët e Shpisime, Gjoleka i Biri Abazit apo edhe nga Prall nga e kaluara ka sekuenca janë marrë nga ky mjedis fshati ku ai ka nxjerr aspektet më tipologjike të psikologjisë lokale, të mentalitetit, të karaktereve antropologjike të shoqërisë së tjerë. Pra janë çështjet më identitare që dallojnë këtë komunitet të vogël banorësh. Banorët e këtij fshati në periudha të ndryshme i kanë njohur mirë linjat detare që qarkullonin në këtë pellë të Mezeut, sidomos linjat që niseshin nga Gumenica, nga Korfuzi dhe mbrinin në Bari apo në Verona apo në qytete të tjera të Italisë, por jo vetëm të Italisë, edhe në Kroaci.
në këtë pikpamje këta kanë qenë kontributorë të historisë së Shqipërisë. Në periudhën e lidhjes shqiptare të Prizrenit, një nga figurat më eminente të historisë së Bregut, por në mënyrë të veçantë vunohet, ishte Odise Kasnesi Nesturi, i cili kryesoi përfaqësinë e Bregasve me pjesën tjetër të delegatëve që erdhën nga vilajeti i Jugut. Në të njëjtën kohë këtu ka dhe poet. Nase Beni është një poet shumë i njohur i kësaj i këtij fshati dhe i kësaj tradite, ata sollën jo vetëm një kontribut filologjik, por në mënyrë të veçantë edhe një raport midis kontributit shoqëror dhe kombëtar dhe atij filologjik, kryesisht për poezinë orale edhe për hulumtimet folklorike. Ky është një fshat njëkohësisht që ka emra të njohur të letërsisë kombëtare. Prej vunohet është Spiro Çomora, komediografi dhe përkthyesi i famshëm i një pjese të letërsisë homerike. Kemi Anastas Kondo, një tregimtar shumë i njohur në letërsinë tonë. Në të njëjtën kohë kemi një nga emrat më të shquar të letërsisë shqiptare për fëmijë, është Odise Grillo, dhe përfaqësues të tjerë të cilët janë rritur, lindur në këtë fshat dhe që e kanë mbajtur vendlindjen si një nga gjërat më të vëra në shpirtin dhe në krijimtarinë e tyre.